Temperaturat e larta dhe valjat e nxehtit kanë përfshirë Ballkanin. Sinoptikarët parashikojnë se vendi ynë gjatë kësaj jave do të regjistrojë temperatura mbi 40 gradë, të paktën në 3 qytete. Deri ditën e mërkurë ne presim vlera ekstreme 42, mund të dekalohet, mund të afrohemi vlerës 43 gradë brenda këtyre 3 ditëve. Në 3 qarqe, Elbasani do të jetë Berati, i shtohet edhe qarku i Shkodrës. Këto do të jenë tre zonat me vlerat më ekstreme dhe gjithë pjesa tjetër do të jetë me temperatura 39-40, temperatura deri në 40 gradë zonat malore në Verilindje, Kuksi, Hasi, Kopliku do të regjistrojë temperatura mjaft të larta. Parashikohet që rreth vlerës 36 gradë të mbetet vetëm zona e Juglindjes, pra qarku i Korçës. Këto temperaturat e larta duhet të shoqërohen me kujdes të shtuar nga qytetarët, të cilët duhet evitojnë daljet nga banesa në këto orë të ditës. Orët e pikut janë nga ora 10:30-11, le të themi, deri në orën 3-4, ky është intervali ku edhe presim vlerat më ekstreme dhe patjetër duhen evituar këto lëvizje të panevojshme. Edhe Kosova dhe Maqedonia e Veriut do të përjetojnë temperatura jo normale gjatë kësaj jave. Midis këtyre 3 ditëve, pra e marta dhe mërkura, do të shënojë dhe vlerat më të larta në Republikën e Kosovës, ku në Prizren presim temperatura për vlerës 40 gradë, ndërkohë parashikohet pas ditës së mërkurë, dita e njëjtë dhe premte të sjellë një rënje me të paktën 2 gradë. Temperatura mjaft të larta 3 ditët e para të javës, nëna e marta dhe mërkura me vlera deri në 41 apo 42 gradë për Shkupin, më pas presim një rënje të lehtë dhe të rrjeqe graduale të valës. Sinoptikanët thonë se nuk parashikojnë rreshtje shiu gjatë këtyre 10 ditëve në vijim, çka do të vështirësojë edhe më shumë për ballimin e kësaj vale të nxehtë për qytetarët.